që kolegët tanë në grupi parlamentar, juristët e grupi parlamentar janë duke punuar sot lidhur me drafte të kallëzimeve penale për eksponentët e policisë dhe të gardës që dhe zonja Vokshi sapo evokoi në kronikën tuaj. Shkeljet ligjore janë evidente, është shkelur ligji i gardës të publikës dispozita për kafte që ju e përmëndut, që ka në aspektin penal përkthehet me shpërdorim dhe tyre. Kjo është tepra kryesore penale që u mendoj dhe gjykoj duhet të referohet në kallëzimin për kafës, shpërdorim dhe tyre kryer në bashkëpunim. Pastaj, eventualisht aty ka edhe element tjerë nga këto pamje që mund tjetë dhe kanosja ndaj të sjedhurve, ndaj deputetit, mund përdoret ushtrimi i dhunës, pra mund jenë një seri të tjerë dhe penale të tjera më specifike që mendoj duhet të përdoren në këtë rast në kallëzimet specifike që jam i bindur do të depozitohen që nesër në organet e prokurisë, në organet kryetare në zbatuese. Ndërsa, lidhur me pyetjen tuaj për përjashtimin e deputetëve dhe me tendencën që duke tani është mjaft e qartë që do majoranca do tentojë me çdo mjet që të mbajë sa më lart kuvendin. Do t'ju informoj që është depozituar para pak ditësh në gjykat edhe padia për kontestimin e përjashtimit, pra kontestimin e gjykat së radhë i përjashtimit të deputetëve. Zoti Dalbati është dijeni të kësaj liste, sepse gjithë deputetët e libur nga kjo çështje, sepse janë përjashtuar, e kanë nënshkruar në, po themi kërkesën që është depozituar në gjykat, kështu që do të ndiqet kjo rrugë, do të ndiqet dhe rruga ligjore, sepse kontestimet e përjashtimit deputetëve mund të bëhen përpara komisionit të etikës dhe edhe të mandateve, nuk u vë, por dihet që aty majoranca ka shumicën dhe fortat e kartonin dhe vendos përjashtimet arbitrare si ta duan dhe si ta kërkojnë ata të arsyeshme apo si të vinë urdhrat e momentit, por ka dhe gjykat mbas këtyre komisioneve dhe mbas këtyre vendimarrjeve. Pra, unë gjykoj që kjo çështje duhet ndjekur me prioritet edhe në sistemin e drejtësisë me të gjithë fëmijët të tjerë që janë, por nuk mund të lihen këto hapa pa u ndërmarrë. Ose pa u dokumentuar nga ana juaj, të paktën të dokumentohen, të paktën të faktohen sipas këndvështrimit tuaj. Në fakt, po, Franc, vetëm një moment, duhet të kaloj pak te Genc Burimi, do të rikthehem sërish tek ty. Genci, po të lexoj pak edhe deklaratën që ka bërë Gazmend Bardhi, kreu grupit parlamentar të Partisë Demokratike, janë rrethuar deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, i kanë drejtuar armën deputetëve, i kanë qelluar ata në vendin e punës. Nuk ka ndodhur kurrë që në ambientet e Kuvendit hyn forcat speciale.